Ky personi pastrej ngushëllimin e gjenë në muzikë, i cë është një muzikan nga Strumica. A i thotë se vredh nga qytete në qytet dhe i argëton njerësit me kitarën e ti. Kështu i cë fiton bukën e gojës. Në kohën e Jugoslavis, a i rëfen se ka qenë pjesë e një bendi. Ata kanë pasur ëndra të mëdha për të bërë të famshëm. Mirë po tani i cë është 60 vjeqë. Kanë gelur i vetëm dhe kështu po e qonë në vend ëndrën e ti. Vëdhen i vos, vremi të një si volka, unë që sirët së në tuka. U zima malë ku e, znash, ka kupote e shkulladën, ne mëgjë të sirësh. Ama imë, u letë në vreme se në carëvi, kraljëvi. Dobro, bitno je da rabotiš. Da, da, sigo zarabotujem par që lep česno, me ispolnova to i lugje të gjerë spoložujem. I sigur në në gospodu më e dobro të asigurovatim. Edhe një person tjetër i pastrej ndaume në historinë e ti. 18 vjetë ka që nuk i ka parë të shoqen dhe bijen, me të cilat ka humbur edhe kontaktin. Safeti ka vuajtur dënim në burg, për të cilin akt thot se pendohet, dhe kështu ka ngelur pa shtëpi dhe familje. A i thot se dëshiron të punoj, por jo pun fizike, sepse nuk mundet për shkak të një operacioni. Safeti druan se mund të mbetet në rrugë për shkak se siç thot ai nuk ka mjaftueshëm shtretër në qendrën e të pastrehëve. Spijenë tu ka ima, spijenë li ne ma doma në tu ka spijenë dhe luje, për shto malë kapacitet, mërë por në tamu ke ima, po ishë, si të nusët. Mislëm, bez hrana nema do të nëshë, samo bez spijenë, da. Historia, ja su bilu zatur, pora, familjate, ne gjisa ka tje rëvëti, kjerka, žena, 18 godin ne sam ju vidio. Prestom je izgubil kontakti sve tamo. I sega, što da pravim? 60 pastrej në qendrën e të pastrehëve në magazinën Mumin Potok, morën sot pako me roba. Qëllimi i këti aksioni për para vitit të ri, organizuar nga kryqi i kuq dhe mbështetur nga qyteti i Shkupit, është që të ndihmohet të pastrehëve. Годинава буџетот за работа на овој центар во на градот Скопје годинава што доаѓа. Буџетот на за работа на овој центар на град Скопје е зголемен за 700.000 денари бидејќи некаде во март одека започнуваме да ја работиме трпезаријата, така што сметам дека е наша должност како град на секој човек да обезбедиме минимум достоинство овдека се обидуваме заедно со Црвениот крст на градот Скопје колку толку да го вратиме достоинството на овие наши сограѓани и да помогнеме со цел да надминат нивната моментална состојба во која што се наоѓа. Нëse ka nevojë më të madhe për strehim nga kryqi i kuq, thonë se në dispozicion kanë qendra të tjera. Nga kryqi i kuq po ashtu thonë se numri të pastrejave nuk ka shënuar rritje këtë vit. Vitin e ri të pastrejave do të apresin, po në qendrën e të pastrejave në magazinën Mumin Potok.